Të mundesh me ushqy fukarat, jo në vlerë të kurbanit, por në vlerë të 100 kurbanave. Për sevapin e derdhjes së gjakut respektivisht të kurbanit nuk më nëzën. Nëse mendon dikush ka gabuar shumë, kurban s'po therë, sepse s'po më i ha, sepse s'po ka kush e han, sepse po bën atë telashe me ble, ku me shkep e tjerë, andaj po japi sadaka çat vlerë, ka gabuar shumë. Ti mundesh me dhënë sadak, po sevapi është shumë i mangët dhe nuk ke therë kurban, nuk e ke marrë sevapin e kurbanit. Nuk bën. Kështu që ibadeti është ibadet. Kur Allahu neve na legjitimon një adhurim, një ibadet, në fakt ai na legjitimon çat ibadet mos me ndryshu me diçka tjetër. Për shembull, haxhin e kena farz, kena obligim. Ata që kanë mundësi me shku. Po mirë, nëse a ka mundësi me çu bedel dikan, po ka mundësi. Atëherë pa s'po shkej pe dikan bedel. Ose parat e haxhit po japi parat e haxhit po japi dikun sadaka. Po japi dy fish. Po japi dy fish parat e haxhit, sadaka. Jo, edhe 10 fish nëse jep. Edhe 100 fish nëse jep. Edhe këtë pasurinë tënde nëse jep sadaka, sevapin e haxhit nuk e nxën dhe borxhin e haxhit nuk e lan. Të njëjtën gjë të kurbanit, ti mundesh me ushqy fukarat, jo në vlerë të kurbanit, por në vlerë të 100 kurbanave. Për sevapin e derdhjes së gjakut, respektivisht të kurbanit nuk më nëzën. Për ta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "Ma amile ibn Adam, amelen khairu wa ahabbu ila Allah, yawm an-nahr min iraqat ad-dam." Nuk ka punë më të mirë, më të dashur që e bën robi yawm an-nahr ditën e kurbanit se sa derdhja e gjakut. Pra se sa kurbani. Nuk ka vepër më të mirë që bën robi ditën e kurbanit se sa derdhja e gjakut. Ditën e 10, ditën e Kurban Bajramit. Nuk ka. Pra nuk as i afrohet afër sadakaja, as i afër, se afrohet afër asnjë veprim. Nuk ka vepër më të mirë se sa sadaka, therja e kurbanit. Për ata të gjithë ulemat, pa asnjë përjashtim, kanë rënë në konsensus se kurban nuk e zavendëson kurrgjë. Gabim është, nëse mendon dikush ka gabuar shumë, nëse mendon se kurban s'po therë, sepse s'po më i ha, sepse s'po ka kush e han, sepse po bën atë telashe me ble, ku me shkep e tjerë, andaj po japi sadaka çat vlerë, ka gabuar shumë. Kurban do të më therë, e hangre se hangre. E therë vet, e therë dikush tjetër. Kurban do të më therë.